ka një problem shumë të madh që më shqetëson, se sa herë neve dalim për shembull në mbrojtjet, siç është krijuar koalicioni për mbrojtjet e familjes, apo kur kemi bërë peticion për mbrojtjet e familjes, ju reagoni, domethënë, pse ju shqetëson mbrojtja e familjes? Nuk duhet të shqetësoj mbrojtja e familjes më. Unë kur dal të mbroj familjen, jam kundër çdo diskriminimi. Nuk jeni, nuk kanë lindur tani homoseksualet, kanë edhe mot, që kur alin dynja në këtë botë, domethënë, që ku kemi ardhur në këtë botë ka. Çështja është që unë jam kundër çdo diskriminimi, por jam për mbrojtjen e familjes, sepse e konsideroj vlerë të jashtëzakonshme dhe nuk e shikoj as priftin, as hoxhën gjë të tepërt në publik, madje e konsideroj praninë e tyre dhe fjalën e tyre shumë të mangët, se duhet kishin qenë të kishin mbrojtur atë që ato vetë besojnë, domethënë për diskriminimin e tyre. Por kjo nuk do të thotë që janë për diskriminimin. Kur të thuash që janë mbrojtë pro familjes, nuk do të thotë që janë për diskriminimin e dikujt. Nuk e kemi shpikën në këtë botë. Ato që besojnë kanë shumë thjesht, me thënë që kjo është vullneti i Zotit që dikush të jetë kështu dhe dikush të jetë kështu. Ama kjo nuk na ndalon ne që të mbrojmë atë që është e rëndësishme, që mendojmë se është e rëndësishme. Dhe këtu e kam unë, domethënë, se të paktën ne bashkë kemi diskutuar disa herë. Çështja është shumë e thjeshtë. Jam kundër diskriminimit, por jam pro familjes. Dhe e konsideroj familjen si një bazë të rëndësishme për çdo kombë, për çdo vend, në sidomos, domethënë, ne duhet i themi gjërat siç janë, siç ndodh. Unë për mua pak rëndësi ka hetimi. Unë madje e lidha këtë lloj debati siç ndodh gjithmonë që ka një i quaj unë atë e konsiderojnë dhe sociologjia, shpërthimet kontrolluara që si ajo letra e asaj vajze që i çonë mamës, i thoshte kam njohur dikë, domethënë jam shtatzën, jam me sida, ai është në burg, pastaj thoshte asgjë nga këtu nuk është. Thjesht kam ngelur në provim, po s'ta thoja dot. Dhe këto shpërthimet e kontrolluara në këtë lloj mënyre mua nuk më pëlqejnë, sepse gjithmonë e çojnë te më e keqja, që pastaj të pranojmë një të keqje më të vogël. Kjo është çështja. Edhe këtë lloj provokimin kopshte që nuk duhet ja di fare sa janë shpërndarë dhe thirr, thjesht ajo përhapja në publik përmes rrjeteve sociale kishte për këtë qëllim dhe arritën qëllimit, që ne këtu të jemi përballë sot me diskutuar një gjë që është kaq fluide, por që e ka dhënë efektin e vet.